Agjencia Evropiane e Barnave njoftoi të hënën se ka filluar shqyrtimin e kërkesës për të filluar përdorimin e vaksinës anti-Covid të krijuar nga Pfizer dhe BioNTech tek të rinjtë moshës 12 deri në 15 vjeç. Masa vjen pas raporteve të dërguara nga FDA-ja dhe garancisë se përdorimi i saj do të autorizohet në javën e ardhshme. Komiteti i Barnave do të kryejë një vlerësim të përshpejtuar të të dhënave të paraqitura nga kompania, duke përfshirë rezultatet nga një studim i madh klinik që përfshin adoleshentë nga 12 vjeç në mënyrë që të vendos nëse do të rekomandoj përdorimin e saj për këtë grup mosh, tha EMA në një deklarat. Rezultati i vlerësimit të tyre pritet të shpallet në qershor në aplikimin e tyre të EMA të dorëzuar në 30 prill. Pfizer dhe BioNTech deklaruan se dhënat e siguruara nga një provë klinike e fazës së tretë që përfshinte 2260 pjesëmarrës në Shtetet e Bashkuara të moshës 12 deri në 15 vjeç treguan një efikasitet të vaksinës 100% në pjesëmarrësit me ose pas SARS-CoV-2. Ata shtuan se vaksina kishte shkaktuar efekte anësore të ngjashme me ato të vërejtura tek të rriturit, si dhimbje në vendin e injektimit, lodhje, ethje, dhimbje koke dhe të dridhura. Ndërkohë, administrata e Barnave dhe Ushqimit të Shteteve të Bashkuara mund të jap vendimin për aprovim javën e ardhshme, deklaroi një zyrtar federal, në kushte anonimiteti. Qëllimi është vaksinimi i të rinjve para fillimit të vitit të ardhshëm shkollor. I njëjti burim deklaroi se pritej që FDA të miratojë përdorimin e Pfizer nga fëmijët edhe me të vegjël këtë vjeshtë. Vaksina e Pfizer-BioNTech, e njohur gjithashtu si Comirnaty, është tashmë autorizuar për përdorim për persona 16 vjeç e lartë në Shtetet Bashkuara, Bashkimin Evropian dhe pjesën më të madhe të botës. Pfizer nuk është e vetmja kompani që kërkon të ulë kufirin e moshës për vaksinën e saj, pasi edhe Moderna po mban një studim për fëmijët e moshës 12 deri në 17. Gjetjet kanë qenë të jetë premtuese, pasi FDA ka lejuar që dy kompani të fillonin studime në SHBA për fëmijët 11 vjeç e më të rinj deri në moshën 6 muajshe. Shumica vaksinave të COVID-19 të aprovuara nga autoritetet në gjithë botën janë për të rriturit, të cilët janë në rrezik më të lartë, por zyrtarët shëndetësor besojnë se vaksinimi i fëmijëve të gjitha moshave do të jetë kritik për vendjen nën kontroll të pandemisë.